Du më shku te n'Dugagjin trim. Dugagjin? Du mu afru afër, aty e kom pas një shok të ushtrisë. E për shka me shku atje? Me marrë pushkë. Po bob, po të sheh najkush udhës me pushkë, e mos vet tani. Nuk kem qare pa shku. Ja sot, ja kur, na duhen pushkë o trim. E ku pi merr ka ai? Ai i maron vet. Me pa trim çfarë pushkë maron ai. Bash nuk ta huq hiq. Ani bob, qysh të koftë hajr? Trim, mos i kallxo nonës tane ku po shkoj. Se krejt kohën ty nuk ka me të lënë rahat. Tu i thonë ku shkoi baba, ku shkoi baba. U kry bob, mos ki dert. Trim, edhe diçka. Thuj nonës tone, baba shku me lyp një re për ty, se ajo gëzohet që besa. O bob, mos po e merr fort nga zemre, e pe gjon naj sen. Nuk e gjon kurgja, ajo është e fortë. Ani bob, veç ishalla prin e mora udhës. Trim, hale nuk je tu e ditë ti më duket çfarë babe ki. E di o bob, po a pe sheh që u mush bashkëpunëtor të Serbisë, e zor a bo mu ru prej tyne. A din ti që atyne nuk jav qet me Bislimin? E di, po ata i kanë krejt mundësit. Ata nuk i kanë dy mundësi kryesore, nuk e kanë burrnin edhe trimnin.